statistikë të nxjerrur nga policia, tani e kam rrjetet e mia sociale, pikërisht kur kanë filluar dënimet mbi 15 vjet. Pikërisht atëherë kanë filluar rritjet e numrit të vrasjeve. Tani ju më thuni, a kam pasur e drejtë apo jo? Pikërisht kur është vendosur që gjykata mos më dhon dënim në 15 vjet, po i ka dhënë deri në dënime të përjetshme, vrasjet janë rrit. Tash çfarë mund të më thoni ju? Dokumentomani me diçka tjetër, unë po të rishna. Dhe realisht nuk është kjo fenomen që po ndodh vetëm në Kosovë. Dënimet për asnjë vepër penale, jo vetëm për vrasje, për asnjë vepër penale nuk janë të dhënë efektin e duhur as në vendet evropiane. Për shembull, Zvicra ka një propozim, nuk e di se çka ka ndodhur, se kohët fundit nuk e kam përcjell, që dënimet mu ekzekutu në vende gjelbrimi ku kanë me punu intenzivisht në kryesit e veprave penale dhe kanë mu rehabilitu intenzivisht. Bile më ju leju dhe mu kriju familje, nën kontrollin shtetëror. Thonë qaq shumë që nuk, qaq pak që ka pas impact dënimi që është mbajt në brenda burgut. Petrit, përmendja Adelina është edhe mungesë